Per sin det jag är mer ser en kanal intim och jag är gina den här videon är sot men besoj se jeni më në fund të knaqur për çfarë un po postoj, sepse sot do kemi një video ku unë do ju tregoj kam në çantën time dhe ju gjatë gjithkohës ma keni kërkuar, madje bëj një 2-3 muaj që vetëm më vin kërkesa që unë të filmoj një video ku do të tregoj se çfarë ndodhet në çantën time dhe më në fund çanta ime është këtu. Madje edhe kur ju kërkova se çfarë video doni të shikonit më shumë gjatë muajit të shkurt, 4 ose 5 të cilët më kërkonin që të bëja një video What's in your bag. Kështu që më në fund unë e filmova një, kanë qenë gjithmonë në listën time, por nuk e di për çfarë arsye unë nuk e filmoja asnjëherë. Kështu që ju dëgjoj, i mbaj synim të gjitha, thjesht gjej momentin e duhur që ta postoj. Kështu që nëse ju doni ndonjë video të caktuar që unë ta postoj në vazhdim, mos harroni të komentoni po përdor hashtagun yjet e javës. Dhe meqenëse fjalat e yjet e javës do doja të bëja edhe falënderimi për yjet e javës dhe kësaj herë do doja të falenderoja shumë Casey Case, e cila është jashtëzakonisht aktive si këtu në YouTube, gjithashtu edhe në Instagramin tim. Si shumë faleminderit që ka shumë aktive, gjithmonë komenton, madje pyet dhe gjithashtu, më e bukur është që është aktive edhe me gocat e tjera të cilat komentojnë në videot e mia. Shumë faleminderit për suportin tënd të vazhdueshëm dhe në Instagram. Dhe nëse ju doni të jeni pjesë të videove të mia në këtë mënyrë, mos harroni që të komentoni poshtë dhe të më ndiqni në Instagram te Xena Beauty Corner. Dhe atje të jeni aktive, do më thënë që të më bini në sy, unë t'i falenderoj në videot e ardhshme. Kështu që tani, pa humbur ko, le të vazhdoj me videon. Atëherë, çanta që unë kam është kjo, të cilën ma kam bërë dhurat, vjetë për 20 vjetor, dhe unë e kam ditëlindjen në 3 mars, është duke ardhur shumë shpejt. Dhe çanta është e tillë, është e kuqe dhe është nga Caprisa, në qofse po e them sakt, do më thënë shpresoj, është e tillë, është shumë e lezetshme dhe ka këtë pjesën që është me këto cët e markës. Dhe pastaj ripi është i tillë, është zinxhir me halka, edhe mund ta mbaj ose në këtë mënyrë ose kështu. Unë zakonisht, besoj se keni parë edhe në vlogët e mia që unë e mbaj në këtë mënyrë dhe më pëlqen shumë ta mbaj kështu, sepse jam shumë e shkurt, krijon atë efektin që unë duke më i gjatë, nëse kam edhe çantën më të vogël. Pra kjo është çanta ime dhe më besoni kur them që unë në këtë çantë, kaq të vogël është e tillë, mund të fus çdo gjë. Seriozisht. Pa eksagjerim, unë mund të fus çdo gjë, nuk e di nëse jam unë ose janë çantat që unë kam. Por unë mundohem që të rregulloj çdo gjë dhe të sistemoj ashtu siç duhet dhe të fus çdo lloj gjëje të mundshme. Prandaj shikoni se sa shumë gjëra kam unë te çanta, ndonjë gjë edhe ndrohet, por në shumicën e rasteve kjo është afërsisht e gjithë çanta ime. Dhe tani ta hapim. Çanta është e tillë, domethënë hapet me këtë gjën këtu. Nuk e di si qupet. Dhe është e tillë, ka 3 hapësira dhe është perfekte. Shikoni se sa shumë e kam mbushur. Dhe është perfekte sepse më bën të mundur që unë t'i ndaj dhe të organizoj më mirë gjërat. Tani vazhdojmë me këtë, të parën ku ka më shumë miscellaneous stuff, ka gjëra shumë random, thjesht i fus aty, nuk është me një rregull të caktuar. Po këtu në fillim kam kremin mbrojtës, të cilin e riaplikoj gjatë ditës dhe nga që unë po filloj që të testoj këtoj, cili është nga Rilastili, është për lëkura akneike të yndyrshme, është kjo këtu, i kam bërë unboxing edhe te një video më përpara, kështu që nga që unë po e testoj këtë, e kam vendosur të çanta ime, kështu që ta kem gjithmonë, dhe e vendos pare se të dalë, gjithashtu e mbaj aty për ta reaplikuar gjatë ditës, kështu që është shumë e rëndësishme që të reaplikoni edhe në këto ditë që janë të zymta dhe me shi, mos harroni asnjëherë SPF, unë e mbaj gjithmonë me vete në çantë. Pastaj vazhdojmë tjetra që ndodhet gjithmonë në çantë, është një antidiers, një deodorant, kjo është nga Borotalco, është e vogël, prandaj më pëlqen ta mbaj, por nuk është se më pëlqen aq shumë se si është, por e mbaj që ta kem. Doja të blija shumë nga ato të Dove ose Nivea, ato që janë të Rossmann, që janë travel size, por a kam harruar. Kështu që do marr ndonjë nga ato sepse më pëlqen shumë, këtë e mbaj sepse
gjithmonë, nuk e di, për mendimin tim duhet gjithmonë një antidiers, një deodorant me vete, sepse nuk i diet asnjëherë situatës, mund të diersisësh. Unë e kam shumë të nevojshme për veten dhe zakonisht e mbaj këtu ose nëse nuk e kam këtu mund të ketë edhe te makina, lë disa gjëra edhe në makinë ose te xhupi për shembull. Xhupi im tani në dimër ka xhepa shumë të mdhënj, është nga Stradivarius, ai xhupi i madh vizim, besoj se e keni parë në disa nga vlogët e mia. Dhe ai ka xhepa shumë të thellë dhe aty e fus shumicën e gjërave të tjera që nuk i nxën çanta ime ose nëse i nxej fus edhe aty që të kem sa më shumë gjëra. Gjithashtu po mendoja në fakt që të merja pas te Ausi që kishte një deodorant, një antidiers, e cila ishte si në formë kremi, po kishte edhe si spray, të cilin e vendosi vetëm një herë në javë. Nuk e di nëse jeni kurioz që ta testoj, por mua më bëri shumë kurioze, kështu që besoj se do e marr që ta shikoj dhe t'ju jap mendimet e mia. Nëse jeni kurioz, komentoni poshtë. Pastaj jemi prapë te xhepi i parë, domethënë. Këtu kam dhe këto që janë likoplaste, mbaj këto ti kem gjithmonë mund të vritem ose kam ndonjë problem, kështu që e di që kam likoplaste me vete. Zakonisht, sepse këtu nuk kam, por mbaj edhe letrat e lagura më kanë mbaruar, ndonjëherë mbaj edhe te xhepat e xhupit ose në makinë, por ky që piku, po më çmend. Por më kam mbaruar dhe prandaj nuk e kam këtu te çanta, po mbaj gjithmonë edhe letrat e lagura që janë antibakteriale për situatën që ndodhim, por edhe më përpara, sepse ku ndodhemi ne në Shqipëri, gjithmonë bëhemi pisë nga atletet, nga fuset që kemi veshur, kështu që duhet gjithmonë për mendimin tim një letër e lagur sa për t'i pastruar nëse bëhemi pisë. I dim se si janë rrugët tona, e dim. Pa edhe në Tiranë gjithmonë bëhesha pisë. Ktu një herë spital fare, po gjithsesi. Dhe pastaj kam edhe një litse t'il, mbaj gjithmonë, s'para i kap flokët, se ndonjëherë mbaj kapse, tani që i kam të shkurtra mbaj dhe kapse, po këto litset janë shumë të mira, sepse nuk vën as shenjë në qësi i kam, si që kam tani, në qësi i kam të krehura, do me thonë, nuk është se vën dhe shenjë, dhe janë shumë të mira këto litset. Këto i kam marrë në Greqi dhe kam marrë të Forever 21, kishin 3 copë të tila, nuk e di ku ka vajtur të tjera, por i gjej, her pasere i gjej dhe i humb prapë. Nuk e di se ku janë të tjera, dy të tjera. Këtu kam edhe dy nga këto karficat e vogla, që janë beki, janë këto karficat, i mbaj për të kapur baluket. Dhe njëherë e kam shumë të thjesht dhe shumë të rahatshme, kështu që mbaj dy, pas kam dy këtu në çantë, dhe unë them gjithmonë se ku më vjen. Kam pastaj edhe ilaçe, mbaj gjithmonë ilaçe me vete, mbaj gjithmonë noki në fakt, por më kam mbaruar dhe nuk kam aty, por duhet të vaj. Mbaj gjithmonë ilaçe sepse mua më dhëm koka ose çfarë mund të ndodhi, domethënë mund të vi cikli edhe nuk e kam planifikuar. Mbaj gjithashtu edhe pads, por nuk e kam me vete. Nuk e kam me vete se e kam përdorë herën e fundit dhe kjo më shpëtoi që e kisha linesin këtu me vete. Dhe mbaj këto janë rinostop për gripin, nëse kam ndonjë problem, i mbaj gjithmonë diçka me vete të tillë. Këtu kam, këtë kam harruar ta nxjerr, këtë e kam marr kur isha në Korç, te ani pazarit. Unë vdes të marr gjithmonë nga hotelet të marr sapun, sepse më duket një suvenir shumë i lezetshëm, kështu që kam marr këtë. Ishte shumë cute. Pas kam edhe 1000 lekë këtu. Duhet ta fus te portofoli. pas kam edhe këtën, kjo bën shumë komo, duket se kam baruar, është nga Bioderma, krem hidratues. Kjo është një krem hidratues për është për lukurat të thata, po mua ka përqyrë shumë edhe për tipin tim të lukurës. Ishte shumë e lehtë si tekstur dhe kam pasu një tester e kam fotur aty. Jam i shime. Dhe gjërat e fundit që kam këtu janë... Mëra, njëra janë testera, janë nga këto të voglet, të parfumeve, sepse, si që ta, shumë bëjë gjithmonë antidirës, po më duhet edhe një parfum, varet bëjë shumë kohë që kam dalë nga shpia, dhe ndoshta parfumi ka e ikur, kështu që marrë gjithmonë parfume. Këto t'i japin zakonisht, kur vete dhe ble parfume diku, t'i japin shumë nga këto, dhe ka Hugo Bossi, e cila ka dalë e re, ishe shumë e mirë,
goxha e ëmbël e kam mbaruar këtë, më pëlqente shumë. Pastaj kam Chloe, e cila është versioni Eau de Toilette. Të adhuroj. Pastaj kjo është super. Këtë e kam marrë te Sephora. Kjo është Lancôme La Vie Belle. Po është La Vie e Belle, nuk e di pse po ja tregoj. Nuk e di pse po ja tregoj nga afër, po kjo është La Vie e Belle, por versioni i ri më duket si rose, nuk e di po këtu nuk e lexoka. Nuk kam se si t'ja përshkruaj se çfarë aromë mirë është e ëmbël mban gjithë gjithkohës. Është nuk e di. Oh, më kujtohen sa gjëra shumë të bukura, nuk e di, është super. Dhe pastaj kjo, dhe kjo po ashtu është shumë e mirë, kjo është nga Grella. Është Aqua Allegria Grande Selvia. Mendoj. Dhe kjo është super. Kjo vjen si një aromë si ëmbëlsirë. Është shumë e ëmbël, por në të njëjtën kohë ka dhe diçka të freskët dhe floreale, ka bergamot në të dhe bergamoti, shumica e këtyre parfumeve përmban bergamot dhe unë vdes për bergamotin në parfumet e mia. Këtu kam Chloe Nomad dhe ajo përmban bergamot, përmban portokall dhe gjithashtu notat e druri, këto janë të preferuarat e mia, është një parfum të cilin e vë gjithë gjithë vitit, ndërsa kjo më duket shumë e mirë për pranverë dhe në verë. Në qoftë se shkoni në një dyqan, shikojeni, më duket se është, po unë të kam marrë te porosia e Sephora që kam bërë në Itali, edhe nuk e di, do rri këtu tërë ditën nëse flas për parfumet. Unë vdes për parfumet, ja adoroj. Kam edhe një tjetër. Kjo është Chanel Gabriele. Edhe kjo është shumë e mirë. Po, e di se më kujtonte kjo. Un kam punuar përpara me Avonin dhe atje ka qenë një parfum incandescent, nuk e mbaj mend mirë se si ishte, po ishte fix domethënë me këtë shishen e Chanel Gabrielle dhe unë nuk e kisha provuar ndonjëherë të si parfum, dhe ishte era e mirë, shumica gjithë e blinin, domethënë ishte bestseller dhe kur provova këtë aty e kuptova se nga e kishte marrë frymëzimin dhe Avonin. Pra këtu ishte çdo gjë që kisha te xhepi i parë. Tani vazhdojmë me xhepin e dytë, po vendos një herë këto që kisha këtu edhe vazhdojmë me xhepin e dytë. Dhe tani vazhdojmë me xhepin e dytë. Ju thash që unë mund të fut çdo gjë në çantë, ja, do shikoni tani edhe xhepin e dytë. Si fillim kam këtë kremin e duarve nga Aven. Spo e kap. Është kjo nga Aven, të cilën e kam marrë te Aosi dhe më ka pëlqyer shumë. I lë duart fikse ndjen si bebe. Unë tani kam shumë problem jo vetëm nga të ftohtët, por është edhe problemi i alkoolit dezinfektantit që përdorim dhe mua më thanë shumë duart. Më përpara nuk e kam pasur të problem, po tani vjen dhe shumë. Dhe kjo më ka pëlqyer shumë dhe gjithashtu më ka ndihmuar, mami ime adhuron e përdor dhe ajo. Më përpara kam pasur një të Nivea të vogël nga ato travel size, e gjeni te Rossmani, atje i kam marr, por kjo më pëlqen shumë. Atë thjesht e mbaja që ta kisha, por kjo është super. Tani siç po thoja, disinfektanti është ky, këtë kam marr te ai dyqani që është 1.5 euro. Diçka të tillë, se e kishte emrin ai. Ai dyqan i ri që është hapur në Tiranë dhe ky domethënë disinfektant, nuk mund të dalim më pa disinfektant. Për mendimin tim, gjatë gjithkohës e kam me vete. Dhe pastaj, ky xhep i dytë ka një xhep i cili është me zinxhir dhe një xhep tjetër i cili është i tillë, domethënë nuk e dini nëse e shikoni. Pra e që i ndan, është si i ndan në tre xhepa të tjerë, domethënë. Dhe te xhepi tjetër un kam një lip gloss dhe tani po mbaj këtë lip gloss, sot e futa domethënë se sot e kam marr. Është ky lip gloss nga Gargana Beauty, të cilin e kam vendosur edhe tani. Është një lip balm plus lip gloss, pra është shumë ushqyes, ka vaj jojobe, vaj kokosi, vitamin E dhe dini shumë mirë që buzët e mia janë si një shkretë të tjerë. Jo tani në dimër, gjatë gjithë vitit janë të thata, janë të dehidratuar dhe më besoni, unë pi shumë ujë, madje gota e ujit këtu është bosh dhe unë pi gjatë gjithë kohës ujë.
Por prap, buzët e mia rrinë dhe gjithë kohës të qara. Këtë kam provuar gjithë gjithë ditës se kam vendosur dhe më ka përqyer shumë, më është dukur shumë ushqyese. Unë baj diçka me vete të tillë dhe prandaj dofus këtë sepse kjo më pëlqeu më shumë. Te ky xhepi mbaj edhe një pudër fiksuese, kam këtë nga Maybelline Fit Me tani e vendosa sepse tjetra që unë po përdor nga që kjo ka mbaruar dhe thjesht e mbaj këtu, nuk po e përdor më për vete kur bëj make-upin, tani po përdor këtë nga Corfi, i cili është e tillë, ja kam treguar edhe më përpara dhe më ka pëlqyer me vërtet shumë, i bën me vërtet blur dhe e mban matë fytyrën, më pëlqen shumë dhe këtë e mbaj tani që vendosim dhe maska, nuk është se po e përdor aq shumë, por ka disa raste për shembull që mund të vendos dhe pak makeup poshtë maskës, nëse e di se do vete në ndonjë lokal për shembull ose do takoj dikë, kështu që e mbaj këtë me vete që ta kem për siguri nëse bëj makeupin, por zakonisht nuk më duhet. Pastaj kemi edhe portofolin. Portofoli im është i tillë, nuk është asgjë e shtrenjtë, e kam bler në treg 5000 lekë, 500 lekë domethënë. Është shumë i lirë. E doja të tillë dhe mezi e gjeta sepse nuk gjeja dot në asnjë vend tjetër, e doja shumë specifike, sepse jo se është e vogël, më pëlqen, po më pëlqen nga që ka këtë pjesën këtu që mbaj të shkoqurat. Dhe unë mbaj të shkoqurat, mbaj faturat, mbaj pas kam një vetë. Mbaj bijuteri, mbaj gjëra dhe më duhej, nuk është se vetëm kjo, pas kam kartën e nëse kartat aty, lekët e tjera dhe e doja këtë, nga që ishte e vogël dhe se kishte këtë zinxhirin, nuk kam gjetur asnjë tjetër, prandaj kam këtë, e bën punën, nuk është se më duket e arsyeshme të marr ndonjë portofol që është i shtrenjtë, pse jo, ta kem ndonjëherë, por prapë bën punën dhe madje më mirë se portofolet e tjerë, kështu që kjo më pëlqen shumë herë më shumë. Në treg e kam marrë, mund ta merr në kudo. Besoj se edhe në mendese mund të ketë si kjo, unë kam marrë këtu në kuçov. Ky xhepi i vogël që është me zinxhir këtu mbrapa, unë kam këtë, ku mbaj bijuterit. Mbaj bijuterit këtu, sepse për mua janë shumë të rëndësishme të vendos aksesor, si që e shikoni, sepse e transformojnë direkt një look, unë kam veshë vetëm këtë golfin, dhe në që se nuk të kisha aksesor, duke pak e that dhe nuk do kishte personalitet, kështu që çdo gjë unë e bëj më shumë spicy me aksesorët, por nga që unë mëngjes ngjem vonë dhe duhet të dal shpejt nga shtëpia, zakonisht domethënë mëngjes, harroj të vendos aksesorët, kështu që mbaj disa me vete dhe këtu kam një naz, një varse, një vet më duket, kam këtë varsen e bukur me flutur, është kjo varse e bukur me flutur. Është shumë e lezetshme. Po fokusohet, mbaj këto nazën, do me thëmë. Këto nazën, gjërat e tjela, do me thëmë. Vëth, për shumbull, në qofë se nuk kam vendosur. Pra, mbaj shumë bijuteri këtu, dhe pas taj, qesat. Ky ishte dhe xhepi i dytë. Dhe pas taj të xhepi i tretë, nuk kam shumë gjëra, kam vetëm glikoplaste. Të çaj ishte ajo gjë e ishin këto të glikoplastit. Mbaj dhe një mask të cilën në që se e mbaj gjithmonë këtu, nuk e mbaj vërdall në për shtëpi, që kur dal nga shtëpia të vendos maskën dhe e kam më të sigurt që e kam te çanta dhe di që e kam aty, kështu që e mbaj gjithmonë në çantë. Pra, kjo ishte e gjitha, nuk e di nëse jeni argëtuar, ju ka pëlqyer se çfarë ndodhet në çantën time, ju kam treguar disa ide të lezetshme se çfarë mund të mbani këtu ose si t'i organizoni. Nuk e di, ju ishit kurioz që ta shikoni, shpresoj që t'jeni kënaqur, t'jeni argëtuar me mua. Mos harroni të jepni një like kësaj video, të bëni subscribe poshtë dhe të komentoni gjithashtu që të bëni pjesë të videove të mia dhe bashkë shihemi në videon tjetër. Bye.